Tani vitrat dhe zekatin mund t'i paguani online në faqen zyrtare të Bashkësisë Islame të Kosovës, bislame.com. Procesi është shumë i thjeshtë. Klikoni te Dhuroni vitrat. Pastaj zgjidhni shumën që dëshironi të paguani. Më pas vendosni numrin e anëtarëve të familjes. Shkruani emrin, mbiemrin dhe emailin dhe klikoni Paguaj tani. Në fund vendosni të dhënat e kartelës suaj, të cilat janë plotësisht të sigurta, dhe klikoni Submit. Pagesa përfundon menjëherë. Në të njëjtën mënyrë mund të paguani edhe zekatin. Klikoni te zekati dhe vendosni shumën e pasurisë suaj, ndërsa kalkulatori e llogarit automatikisht shumën që duhet të jepni. Nëse tashmë e dini shumën e zekatit, mund ta shkruani direkt dhe ta paguani. Pastaj vazhdoni me pagesën duke plotësuar të dhënat e kartelës suaj.